Banorët të Fushë-Milotit janë ngritur ditën e sotme në një protestë për mjetet e tonazhit të rënd që kalojnë në këtë zonë. Ata shprehen se për vitesh vijon një situatë të tillë ku në aksin nacional, Fushë-Milot-Shullaz, kalojnë të paktën 50 kamionë në ditë, duke u kthyer në problem për banorët. Vetë banorët shprehen se jo vetëm dëmtimi i rrugës është kthyer problem për ta, por gjithashtu pluhuri dhe zhurma në çdo orar të ditës që shkaktojnë. Banorët kërkojnë të marrin masa të paktën për rregullimin dhe mirëmbajtjen e rrugës nga firmat që kanë lavatrishet e zhavorit në këtë zonë. Përse keni ardhur herë? Për rrugën. Për rrugën. Rrugën ka thonë më lindë do ta bëj ka 4 vjet. Edhe çka ka bën? Çka ka bën? Për ta bën. Ato dur votat me mor votat për veti e në nemën e lëm rrugë madhe. Prej kohësh ky segment rrugor përdoret nga mjetet e tonazhit të rënd, të cilët marrin inerte. Ato ju kanë dhënë 10 ditë afat kohor firmës për të marrë masa për asfaltimin e rrugës dhe që të ketë një orar të caktuar për kalimin e tyre.